That means you're extra, extra, extra all day. Të nderuar shikues, jemi këtu te Tarzoni. Përndryshe pe vitis deri në smir, nuk ka prun krah, kështu as nuk u lëu asnjëç. Kjo Tarzoni, unë pi bjen që jam dikush tjetër. Përshëndetje. Qysh je? E mirë, qysh po kalon familja? Ke të mirë është po marak. Përveç aftësive tua që i ki ekstreme, përshuhem që je këtu edhe me aftësi tjera që kanë të bëjnë me art. Pas ke punu shumë sene artistike. A kështë e mujtë me nga spjegu rrëth tyne, qëfar kuptimi kanë, qështë i ke gjithë, pse ty qëllujnë, shkanë prej në drunë dhe qëllujnë, kësilloj figura në për drunë? Po kjanë si hobi, do më dhe këmë bon prejre në drojve, tani do më këmë shkutu prej drunë, dhe ma shpori këmë ra se pak jam i lasë shumë. Po pe vitis dhe në smirë më ka përkash. Normal se pak i ranë. E ta shkëm shku më bas të artit, lej, lej, edhe dhe me thonje ka. Pra. Po përshkoj në mas pari që kja është, do më që e kom nalë matë madhën, kja është për me rujt familjen, do më në gjdo shpi që ka thëmije, do më në për me shku të pa që, thëmin e vetë do të me rujt. Këto jam 5 gishta, 1, 2, 3, 4, 5, do më gjdo njëri si lej piramide për me rujt, do më në, do më familjen e vetë. Veç që shenë konë të e prej drunin, veç e ke të ka qëllu që ke? Ka qëllu, për nesja do të mi këshyrë se... A do të me di cëllin drun me prej që... Po pak edhe njenë, që sa... Me di cëllin komrana artës e... Që së është i më që më druni, edhe ma fërt ka artë. Ma fërt ka? I rivi pak ma ju. E ta shkore kom prej, kom po janë 5 gishta, e këto para qëtë, do më para qëtë që me rujtë, gjdo njeri familjen e vetë. Mos me rrel familja jashtë territorit me dalë, edhe në kontrol me pas, do më krejkë po të do më familjen, gjirin familjar me rujtë. Për mos më të rejtë pika-pika, për më dalje jashtë do më kontrolës. Këtu e pas ke një pënim me dru, a e mon men kërë kone rej kjo, a veç është kërë to, që sa vjetë i kjo? Ja, e moj men edhe kërë kone rej që 4 vjetë i kjo kja, kërë më ka orë me prej në sharë, mu dhejmë kësku me prej një manokeni, thashe atë në shukët, a ki mënësi, thashe më madhanë, se mu dhejmë kemi anallë, do mon një metrë drunë. Po mërë tha editarë zonë, ta merre. Ta manë këtë kontë. Merre, të një shtikla që të në reqë. Kërë shtikla, vetë ja ke në reqë, ja ke punu masë një? Vetë në bosë sharës, aty për aty, do mon ja ku më rëgulluën. Super. Më nëshme shku edhe mi bel këtë me po... Një dha beli i ka ata, du me thonë, e të femës. Një varëse. Po, një varëse të mirë. Dashuris. Plus ja këm lënë edhe... A ka posë flak kja? Po, jo. Po, kam mirë me si të flak kja fire. Plus ja këm lënë edhe qikicin, që kushe ngutë, kja mundu më të rrëdhe me qikic. Ma, për që ata e ko qikicin kja? Po, qikicin që kja është, mësë mi ngutë femënat pa lidhje, se të rrëdhe janë ato pika që femës do shmidhon liri ma shumë. Shkojmë të punime tjera? Sukur vjo së asmanit kësme do të midhon se unë shte zoja e meritën, do mon Albini dhe vjo sa qëta dë. A pe karakterizën që si vjo se në këtë figur artistike? Nuk kom pak që edhe si vjo sa po ishalla jeb zëhet i mend, dhe mon që shosh mas miri. Besej që... Se pin trit kur ka hinja ja si në qeverit Kosovës, jam kon i dashuru më basoj që jam është e zëhja. Mirë shumë. Ishalla e runë zëhet i, Albinin... I konceptem figurat pak edhe me politik. Po... A përna kalëzën që kjo po duke si një farë pishki, vesh në televizor e kompona për emisione. Kjo një farë peshke emnin nuk ja di, po në s'qilloj gjartëmi, po a i hatë. Kjo peshke të rëzonit, të jalojme emnin. A i hatë, po ta është ma shumë t'i rritët në për lëqë. Në për lëqë. I kompona për kinez, në për birat lëqit. E këta janë si, që më një dyknojsi. Dyknojsi. Dyknojsi qifte, do ma për një drunit i këmë në zërë. Si kur që kështë e bo shtanë politikë, si kur dyknojsi, gjo me dyknojsi politikë. Po dyknojsi, nuk për kjeshi se mazni të vetë janë, i dua kejtë, do ma më kushë o konë i zëti, ka mërë dikushka ma shumë, dikush ma pak. Tarzan, me të lirë thashtë në qëtë pyqje, që shemon faktikisht Ramizi, që shemon familjen?
Po, dhe këtëri, du më për 3 vite, jam konë një njëri që e ma familjen me rrugë të Kosovës, e këmë qujtë borë. Borëni. Mos me shu Kosovën, dhe mos e nga betë jam konë edhe vetë. Pse po du para 3 vite, që ka ndodhë? Para 3 vite e këna shtynë, jam ka një rrisë se këmë këshyrë munin, sa përmënona, i këmë dhonë me mishë me shpyrë. A 3 vite të kënejëna, ta është ka arë kua, njerëzit i blenë drunë, më kam parë, më më pagu 5.000 adumë, më dhonë vetë ere. E so po kushtën 1 metrë drume me sharri? Shkën, do më 25 ere metrë në ti e blenë, më më thirë për me prejë, 2 ere. 2 ere? 50 cent pëmëtorit, dhe tërë i blenë 7-8 litra naftë, që ato 7-8 litra naftë i pisin dhe në tuj. Leje me përnu një shka. Tashti nuk këto me të sen dë njënë, ja ullja, ja ka ishja. Kanë janë shtretu shmimet? Janë shtretu edhe në senet hargjime, tash ka atë puna, egzistenci, jetë për bërë. Tarzan nga përshuëm që nga kepru dhe ora të ndryjizën tone, por nuk nga kepru asë nga i parë që ki që i përmi me thyja, që shmi a bose këtu? E këto shkoj në bosë, do më në vend që ki që te kam dorë. Shë. Kja është që veç prek. I then me dura? Kja është që asë që i marrë vesh që është orë. Shë. E të është që pibi shumë fërë, se qëfar dhe orë në tjetë. Po ti pak së një mshënë, së përse që më nëshme në shumë pak. Po do të me shku si në mesë. Kja është për genesë, më shtu ketë Prishtinë, Smirë, ketë orët, mujë më të thyën. Qëfar dhe orë në tjetë e fërë, ndesh le i thyën, ndesh orë. Në mënë ketë me dorë i thejë, si kur i ngulli baskijet, kja në vje mua, si kur me thyën shtapi që ose smukë. Smukë, smukë. Apo me përmune një është të rëndime në shpejtë. Vyqë, rruje. Mënë është me thyë, po, është, kja është, A mo jo të pjerë, që ashtu si ti? Që ta është të mujmë me shku e kamaja, dhe mon që shonë është edhe me rëzekshme. Kja është... Po... Trëshitën shumë, po do të mirë shumë ekstrem. Po që kemë e të do është ne e mira, po do të mirë me shku kamaja. Po kamaja o rëzek... Po kamaja... Sene tjera pa me ekstreme se ora, ke përvu me thy nej? Paj, baskija me ekstremo, veç zëti që me... Baskija? Veç zëti që me ka unat fëqiji, dekterin 5 santen trash, në 6 lejt drunit e ngulli. Me shkajmur? Edhe me dorë. Kja është... Bajgore? Kja dhënti e zëtit është. Falimderit, do më pi zëtit, ju lutën që me ka unat atë fëqiji. Me pizkuën, mush me pizkuën. Kanë mënë, qëto me pizkuën? Nuk i shantë, heqmi. Ua ti kësha posë dhe dona, të kësha ka vëzunë ti... Në më tërësëm ka në qytetin e vitijës. A banë me kashu? Ja, shtirë. Ua e kam një lamë qëtë shumë të pu e valojë gjokin të qesë. E valojë dhe bosë dhonë dhe shtirë. Pasha zëvëtën, që e këna me të provu me mja kashu duhet të dhonë. Shtirë është, a? Shtirë. A pësën pe kopi? Heste, orshet kja është. Kjo është dhënti e zëtit. A këshëre dërën të one, bani që shtonë, a vetën nga të kamerën, këshëre se jemë së këllë lejt sakizi kër të kapë, si lejt brumëmi. Dë më shëtë që jemë që i gatunë, edhe nga njerë bokë në i piti në i sentë, i dëntek së këllë lejt brumëmi. Kjo është fëqi e zëtit, nuk onë veqe e lejt janë. Qështë e ki disponimin për sëtë, a ki energji, a ki... Fëqime nga demonstru pak, pisha dëpunime që i ki këtë në teras. Jam i mendimit me mi bon do si të mesme, po kalja ma të forta, po ata të forta të ishalla pritme. Po shkuj me të mesme pak? Po shkuj na ishalla ta masane i pritme. I ka dë pjesë këtë në terasin e ti që zakonishtë provën Mr. Vit durët e vita. Armatur, dumë lejtë që, orështë kjo dumë lejtë që? Dumë lejtë që, orështë. E tash përshkojnë në bostë juve, veç me një gjeshtë. Veç me një gjeshtë? Ka për mërë me dy durë se me një gjeshtë? Ja, ja, veç me një të akshyëmi me mërë zëtit. Kja shkënë, vetëm që shto. Edhe në kopja... Që të gjishtin e mjë se të kisha të rëzikshëm. Që kemi disi, kja është përshkojnë... A vëdëm e të një mu? Ja, ja, heç. Për me? Kisë me përshkojnë veç ve. Hajde shkojnë aksion. Po, se sa për me ngrej. Aj, zëtë. Ue, qoj të betunin më, qoj dhe betunin më. Kja është, këshyre, dil kënina dhe betunin të plasi. Këshyre, cupat betunin. Vëq me një gjeshtë. Shkoj edhe kënina,
Te këto më ngjas që është edhe ushtron gishta atëri drejtan eri drejtan. Vetëm një gisht, këto... kja nuk ka shtek kap, kja deri 150 kg me këta ingredient. 150 kg. Sa ke qu ran mas shumëti? Deri në 400 kg më ka orë, sigur me kap një... Si mi kap 5 kg. O dhe një smit vogël. Këtë moj... Do më pa problem. A e kapëm dje ma e drejtujmë, që të një 5-6 veta, pa veni. Opa, më më një mu. A po më një mënë me drejtu. Jam... problem është, për ka dhe si kjo është e vaktit e mëqme. Është këse armature e këtë në heshës. Ti ka për më ngjesh, ti veçi... Kjo, do më për shpejten, edhe për... Falëndirit shumë. Shumë falëndirit. Për fonësat e me. Përveç këtë një aftësive që i ki edhe do aftësi të shpëtimit. Ka lej lej plaki që këmë shtu pikirit. Su e këmë po që i kirit të shku drejt e më plak, në bidis pazarit, ta është ja i shabit në telefon, jam kom të jesë rrugës. A, këta shëfirat me telefonana. Veç kërë këmë po, kjerë ju shtremu drejtë në plakin. Veç këmë shku i këmë pos 5 metra larkë. Më shku së gëllë e vetima. Kap që klap, ato këtë të kujtu se për rej plakin. Kap që klap, pa e kjerë i zhbjon. O, nalë shëfiri, o, pa që faqen e borë, tha më shtëve, tha për burgit, kështë e mytë plakin. Ta një hadit ta qesh një drejkë, ja, thash më konë më pëllis pa marlin kek. Po si jam pëllet, s'kam drejt. Pas më t'me lom e hyp në kjerë ato hesh. Në kjerë, thash pëllet, ty, thash në kjerë, thash nuk t'lom më rëbas. Po thash, hes rrugës tonë, thash hapi sytë mija. Se thash, edhe t'jet e myjt plakit. Ta një plakit qafe, duje, thash, o pështëve, o plak, thash. Aftësi, mbi aftësi, po edhe dishka tjetër është e veçan të Ramizi, të Tarzoni, i shërën edhe një smundje apo dy lojt smundje? Tri lojt, do më brën hitin, shëroj që muj më shtu edhe me mjek, muj që më mujt. Për sa shërën? Mrena javës, që e ka brën hitin pa problem me garancian. Një terapie leto 5 sara, edhe këti kanë dhejtën e baj 5, po që s'ka e baj edhe falë. Mon. Këtë të gusë, shaj, moj, 8 vjetë më shëru në për smirë falë. Kënë e nuk i këndron, po ta që këmë bo 5 erë, blim qatuj që i pjef që i gusa me mujtë e më i këta në vitje. Kësh ka kësi probleme, po, është njeri i duen për këtë punë, vjenë vjetë të nëve? Edhe për ljuta të bardë, të ku që nuk e preki, dze venia, veç të bardën po që rritin ato, ato pa problem, në mom, as nuk i gjeksem, as nuk i përgjë, veç këta poshë mrena javë, si lej kazuzit pikën të. Silët vetë jekën me pëncet jek dhe ata thauta janë, silët pëjnë, jek ata farë rronjë që e ka dhe kryet punë. Edhe për pëzmetimin e gojës, që dalin dhe farë kokrat bënë të kuqë që gjegin shumë, te mjeki, dëmonë, i ka blej vojza terapit, një farë maste, një farë ujë, bëdhe halë. Për më shëru edhe s'ka po sukses. E nuk më zonë ke vajza të besë si kjo bari edhe në shëra, një jatë dhe qika i kja smujkja edhe me hangë edhe me fëllë. Veq e këmë dhëmë natën, ma e në gojë si lej sakizë, kërë që në sabah, sak salak. Po tash edhe hupin zhdukën ato, po tash do të mi terë, do të mi pashtu mirë, këna pëzmetimit, cenë, ato pëzmetushme si jam, po do të mi aboni fare gjenit paqët. Ato terën të njësillë e plumëni, që ta e ma në gumë dhe kryet punë. Tarzan, falëndirit shumë që ishe me neve, nda ke pritë që shush pas mirë ti. Shpresoj që me posë shumë njerëz, e jo veç Kosova për krejt buta me kësi loj aftësi. Për ndryshe mundi me po në për Facebook edhe video që i ka postu Tarzani. Falëndirit edhe njerë. Falëndirit për juve. Shpresoj që të shimi, tjera tjera edhe me nëjë demonstrim. Kadal, kadal, po, halo ma të thurët, apo këshimi pak edhe për vetit, në që se arritmi me bashkëpënu bashkë, jo dhe që në me fitu, po të fitu e nga gjëf. Të rrujmë suksese në këto aftësi tua që ti ka jo veçaj nalt, falimdiri shumë edhe njerë. Falimdiri kërëshe e falimdiri shumë, zoti vru, falimdiri të gjithë shqiptarijës. Falimdiri të ty, suksese. Oke, falimdiri shumë.